Po dhe sot si zdo vjetë është një ditë dhimbje për edhe krenarje, sepse është dyjetori i vdekjes legendës tonë të ishkullëtarit Fadil Vokri, i cili në kohën e fundit ose në kohën moderne të futbollit e quaj kështu për faktin që jemi të pranuar tashmë në UEFA dhe FIFA dhe kontributi i tij është i pashmangshëm dhe i paharrueshëm në këtë drejtim. Gjithsesi edhe në drejtime të tjera të organizimit të mbrojtshëm, përveç fushës së Xhelbërt, ai ka treguar aftësitë e veta edhe në tavolina, sidomos në ato ndërkombëtare, me sharmin e tij, me sinqeritetin e tij dhe me miqësinë e tij që ka pas. Thjesht ne jemi mundu të ecim me të dhe po ashtu të ecim në rrugën e tij tashmë që ta kultivojmë prapë këtë futboll të në aspektin të cilin vetë që e kemi nisur bashkarisht. Kështu që shpresoj që do t'ja dalim dhe do t'i kryjmë të gjitha obligimet tona të cilat na presin për futbollin, që ne objektivin tonin e kemi tani më të jemi në Evropë, të kualifikohemi në kampionatin evropian, që Kosova për herë parë merr pjesë në kampionatin evropian dhe të jetë antare apo e kualifikuar në Evropë. Normalisht krahas dhimbjes ne kemi edhe krenarinë dhe sigurisht që me këtë krenari do të ecim, sepse njerëz të mëdhaj siç është Fadil Vokri nuk vdesin kurrë dhe është një frymëzim i të gjithë futbollistëve tonë, të cilët janë tani më në kombëtar dhe të gjithë janë nëpër klubet evropiane ku luajnë ata vetë. Dhe shpresoj që ky do të jetë frymëzimi dhe njeriu i cili na ka bashkuar të gjithë dhe emri i tij prapë do të jetë ai i cili na bashkon të paktën në qoftë edhe një herë në këtë kohë, por të mos t'i harrojmë sepse ai ka qenë unifikues dhe për ne do të jetë gjithmonë kështu. Ne do të vazhdojmë me punën tonë dhe me krenarinë që kemi në futboll tani më, sepse futbolli është do brand, Federata e Futbollit është do brand, futbolli është do krenaria e këtij populli dhe sigurisht që ne do ta kultivojmë sa më shumë këto. Kryetarë, si kanë qenë këto dy vite pa Fadilin me tysin në krye të federatës? Normalisht nuk kanë qenë të leta, por fati im që kom qenë nga fillimi në federatë dhe kom qenë një prej, ose mund të them që jem njeriu më i vjetër me stazh ose me përvojë në futboll dhe faktikisht nga të gjithë kryetarët e mëparshëm dhe edhe nga Fadili kom marr ato të cilën kom mund ta marr më të mirën dhe faktikisht kom vazhdu, besoj që nuk ka qenë lehtë, por e të i kalushme dhe thjesht mendoj që kemi bërë më të mirën punë që është dashur mes. Them sinqerisht është 2 vjet që ndodhi që 10 vite që nuk është në mesin tonë. Jo dini që kom punu, jo nuk në halim dhe kom puna të them që në shumë. Ashe shumë të afet edhe një ditë për para të jemi dhe akordu që kem pas në shku në Rusi në kampinatë. Në Rusi që mojë. Dhe tjeshtë edhe kësaj dite për mua është një që quaj një hapsirë që nuk muaj me mbush. Ka qenë një legjende futbolit, por jo vetëm aq, sepse sot po e shihim sa më rëndësi është t'jesh futbollist i mirë, nuk do të thotë që mund t'jesh lider i mirë. Jo, ka qenë sparin njëri i kuptushëm, ka pasur zemrën e bardhë, po edhe mendjen e shëndosh. Ka qenë një diplomat, ka qenë një njëri në vendin e duhur, thashë i kum kalu 11 vite intenzive në të sidomos kohën e planimit në FIFA, në UEFA. Unë vetë kom mendu që ndoshta pak më i shkullur kom qenë që dhe kom pa saj mangë kom qenë ka ashti në aspektin diplomatik, saj urt ka qenë, sa ka ditë me përfitu njerës, sa ka ditë me përfitu meq, edhe sot e kësaj ditë e gëzojmë atë punë që a i ka bërë ati meq që i ka kryu në FIFA dhe në UEFA, por edhe jashtë saj. Pra njerë ju një ditë dhe të desë, e sigurisht nuk burme një fatë që me forë që atë nga, po dhe përsat e kështë në jetë, përsat e kështë në futbolit, ka dhe të vokët e të jetë figura marë që është në kësa në kësa.